Prej më se një viti që nga edicioni kaluar I festivalit Anifest Rozafa 2011, fëmijët e Shkodrës dhe jo vetëm e kanë pritur me padurim këtë eveniment që ka partner mediatik, platformën Tring dhe Vision Plus, dhe që u dedikohet krejtësisht atyre. Fëmijët spektator, fëmijët si subjekt dhe fëmijët që vendosin në juri. Gjithçka për spektatorin e vogël I cili fal këtij eventi, është në qendër të vëmendjes, argëtohet por edhe edukohet me vlera artistike dhe me moralin e fabulave të filmave që shfaqen në Anifest Rozafa 2012. Seminar mbi paskuintat e laboratorit të një filmi të animuar dhe një sër filma që I bëjnë fëmijët të mendojnë dhe të marrin informacion një herësh, janë shfaqur në ditën e dytë të festivalit, duke udhëruar kënaqësi të veçantë të gjithë fëmijëve. Si ju duken filmat? Të bukur janë gjithë të bukur. Po kënaqeni në këtë aktivitet? Po. Si ju duken filmat? Filmat deri tash shumë bukur. Si ju duket roli juaj si juri? Është shumë qejf. Më pëlqen shumë. Sipas drejtorit të festivalit Anifest Rozafa Artan Maku, eventi ka vijuar me sukses shfaqjen e filmave në ditën e dytë të tij. Fëmijët kanë shfaqur interes në rritje ndaj prurjeve të selektuara nga organizatorët e festivalit dhe seminareve me kineastët e animacionit mbi sekretet e filmit të animuar, të cilat mbeten gjithmonë intriguese. Deri në këtë moment jemi shumë të kënaqur sepse pjesëmarrja ka qenë jashtëzakonisht e madhe, ai është edhe objektivi jon dhe qëllimi jon që filmet të ndiqen vazhdimisht nga fëmijët dhe për ata Për atë dhe për ata I brenda programit, ne menduam që të organizojmë një workshop me fëmijët e qytetit Shkodrës dhe të demonstrojmë se si realizojnë filmat e animuar. Masaj, ne do bëjmë shfaqim filmat të cilën janë shfaqur gjatë ditës në kinema Millennium, gjithë seksionin e programin, më mirë them, programin e filmave të realizuar nga studentë. Festivali I filmit të animuar dhe filmit për fëmijë Anifest Rozafa 2012 do të mbyllet më 29 shtator, duke shpallur kështu edhe filmat fitues në kategoritë ndryshme. Filmat e studentëve kanë qenë mjaft interesant sipas kritikës së festivalit, ndërkohë që tashmë priten filmat e autorëve të njohur, të cilët kanë fituar çmime në një sër festivalesh ndërkombëtare në vende të ndryshme të botës. Totali I pelikulave që do të projektohen në Shkodër nga festivali Anifest Rozafa mendohet të mbërrinë rreth 130 filma të animuar dhe për fëmijë, brenda dhe jashtë konkurimit.